Sot familia Cibaku ishte lajmëruar për të liruar shtëpit. Punonjës të IKMT i kishin thënë se do e shemnin banesën ditën e sotme, pas prishjes së murit rrethues të shtëpisë që prej të mërkurës së javës së kaluar. Megjithatë, banorët e kundërshtojnë këtë vendim. Ata tregojnë dokumentet e pronësisë dhe shtojnë se shteti duhet t'u kishte bërë legalizimin e kërkuar që në vitin 2006. Në 2002 kanë filluar ndërtimet dhe e shtëpisë. Dhe në 2005 kanë filluar procesi legalizimit. Janë bërë gjithë procedurat e procesi legalizimit që nga 2005, ndërkohë ne kishim çuar çështjen e gjyqit. Gjyqi akoma s'kishte mbaruar. Gjyqi akoma s'kishte mbaruar. Në momentin që mbaroi gjyqi dhe u humb, nuk u dysh se u humb. Këtu filluan, erdhën tinukët, rrethuan shpinë, unë isha me tre fëmijë me vajzën 8 vjeçë. Dilni jashtë, do prishim shpinë, po ku të dal jashtë? I thosha, unë jam me tre fëmijë, si mund dalun me vajzën 8 vjeçë jashtë? Mjep lekët të dal jashtë, më strehon gjëkundi. Dilni jashtë, do prishim shpinë. Ne kemi certifikatën e tokës shumë të rregullt dhe është tokë e rregullt që mund ndërtohet në të. Dhe arsyeja e përjashtimit nga procesi legalizimi nuk është e vërtet. Nuk ka fakte ligjore të mbështetura në të. Procedura do të çojmë gjyq, inshallah po gjejmë drejtësi në gjyq, se më sa po shohim keni humbur shpresat edhe te drejtësia. Mi humbur për çdo gjë. Kto vetëm erdhën na bën presion, do prishim shpinë, do bëjmë shpinë, asnjë gjë. Ja s'po lëvizëm, vit na nxorën në mes katër rrugëve. Në këtë zonë mësohet se janë rreth 24 shtëpi që do të prishen për shkak të mungesës së lejes së legalizimit.